Situata në veri të Kosovës vijon të jetë pandryshuar që prej datës 10 dhjetor, ku disa serb lokal ngritën barrikada duke vështirësuar jetën të qytetarëve dhe duke çuar në bllokimin e rrugëve në drejtim të kufirit të Jarinjës dhe Bërnjakut. Një tjetër barrikadë u ngrit në krojën e Vitakut përkasish nga Mitrovica në drejtim të Zveçanit, duke çuar kështu numrin e tyre të përgjithshëm në 9. Për situatën në veri ka shkruar këtë të martë edhe The Guardian, sipas së cilës një grup i madh anëtarësh të patrullës Narodne, një organizatë nacionaliste serbe që ka lidhje me grupin paraushtarak rus Wagner, u mblodhën të dielën në anën serbe të kufirit me Serbisë dhe Kosovës, duke kërcënuar përballje me trupat e NATO-s. Duke folur për këtë media britanike, kryeministri i Kosovës Albin Kurti paralajmëroi se është Rusia ajo që nxit tensionet mes vendit të tij dhe Serbisë, për shkak të dështimeve që Moska ka hasur në Ukrainë. Kurti gjithashtu tha se ishte në ankth pasi situata e tensionuar mund të përshkazonte në avantazh të presidentit rus Vladimir Putin, pasi forcat ruse dhe serbe zhvilluan 104 shërbime të përbashkëta ushtarake vitin e shkuar. Udhëheqësi i Kosovës shtoi se kishte rënë dakord për t'i dhënë KFOR-it kohë për të bindur ata që ngritën barrikadat, që të tërhiqeshin ato, por gjithsesi tha Kurti kjo situatë nuk mund të vijojë për shumë kohë. Shqetësimi ynë është se heqja e këtyre barrikadave mund të mos përjashtojë viktima, dhe kjo është arsyeja pse duam të jemi sa më shumë të kujdesshëm të jetë e mundur, për të garantuar se nuk do të ketë destabilizim dhe të ketë paqe dhe siguri. Megjithatë, nuk mund ta lejojmë përgjithmonë këtë dhunim të ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë. Kjo duhet të përfundojë sa më shpejt jetë e mundur. Barrikadat Kurti përshkroi si hap drejt sobzimit të vendit, që ka qenë i pavarur nga Serbia që nga viti 2008. Sipas The Guardian, Kurti u shpreh se BE dhe SBA janë të mendimit se barrikadat duhet të hiqen, por ata janë gjithashtu të shqetësuar se si kjo mund të përdoret dhe abuzohet nga Beogradi. Mendoj se shqetësimi i partnerëve dhe miqve tan europian janë lidhjet e Beogradit me Moskën. Nuk dim se si mund të vihen në funksion në rast të rritjes së tensioneve drejt përshkallëzimit në veri. Mendoj se shqetësimi i tyre madhor është se tashmë që Rusia është dëmtuar rënë në Ukrainë pas pushtimit dhe agresionit të saj, ata kanë interes që kjo situatë të përhapet. Ata janë të interesuar që tendencën e tyre luftnxitëse ta transferojnë në Ballkan ku kanë një klient që ndodhet në Beograd. The Guardian u referua edhe kërkesës që Serbia i dorëzoi të premten e shkuar KFOR-it për të lejuar dërgimin e 1000 trupave serbe në veri të Kosovës, duke cituar nevojën për të mbrojtur komunitetin serb. Kjo është e para herë që Serbia bën një kërkesë të tillë që nga përfundimi i luftës të 1999-s, dhe është e sigurt që do të refuzohet, por gjithashtu ekziston shqetësimi se ky mund të jetë hapi i parë drejt një vendimi të njëanshëm për dislokim, shkruan The Guardian.